debati ose debati i rrit. Tash, jo përmene tri komponente të cilat e ndërtojnë atë që quhet fushat zjallor. Unë për këtë pjesën e dytë, besoj që i liri do i ftoj njerëzit që që flasin për strategjinë e partive politike kafshi këtyre dy elementeve, unë do të ndalem sot se çfarë është debati televiziv. Elementi parë për mund është që kandidatet të cilët të vinë në debat, ose unë personalisht kafshi kandidatve, do të jem vetëm moderator dhe njohësi problemeve të cilat ata të dëshirojnë të shfaqin. Dhe me thanë, edhe pse ndo njeri prej nesh që ndërtojmë debat, mund tjetë ma i artikulum, mund tjetë njohës ma i mirë i problemeve, dhe mund tjetë, po themi kështu, në nivel ma të lartë, qoftë politik, intelektual, apo edhe menagerial. Ka fshi kandidatëve, me gjitha të element i parë është që nuk duhet të nënçmosh asë një prej kandidatëve për cilët vjen në debat. Këtë e kam pas parasysh me batonin, me vetë, që unë, ka fshi kandidatëve, jam vetëm njeri që e krymë profesionin, gazetarë. Elementi dytë është njohja e realitetit. Ajo që ju e hasni në debatet të cilat i kemi tash, këto debate janë debate parapolitike. Pra shuji se, fatkecisht, unë e ljus t'ikim këtë pjesë mos ka ka për kamerë, pra shuji se është kam të bëj me njerëzit të cilat vinë debat. Është, problemi kryesor është që njerëzit të cilat vinë debat e kam problem kreativitetit. Qa është kreativiteti në debat? Kreativiteti në debat është që nuk dalim jashtë kornizës se rrugëve, nuk dalim jashtë kornizës se ujtë, ujësjellësit edhe kanalizimit. Dhe, për ata që dinë se qëfa është koncepti menaxhimit të një komune, është që nuk përfund kreativiteti i vrashësisë, ose vrashësia në kreativitet ndalit aty. Qa i bjen kreativiteti jashtë të tyre tri elementeve? Po e bëra një pytje, për shembull gjatë debatit, një pytje dhe vetëm. Nuk du të flasë për kanalizimet, nuk du të flasë për rrugët, për asuj se jenë obligim të cilat ju du të abëni me takset. Cila është ideja juj se si menaxhohet një komun jashtë të tyre tri elementeve? Unë e di që në 90% të botës ku funksionën, ku funksionojnë të tri elementet dhe në të hargjume. Shamu, hajtë për juve që i keni ma tapër, New York u videt e 30 i ka kryu rrugë, dhe i ka kryu kanalizimet, i ka kryu problemet të cilat kanë bëjnë. Dhe nuk është teme bisedësaj. Qa është kreativiteti elektoral? Kreativiteti elektoral është dalja nga këto elemente të vrashta të cilat quen jetë, ose që e përbëjnë jetën komunale. Oshë problem, në këto debate, dhe më thamë, jashtë këtëri elemente, më folë për taksat, më folë për shëndetësin, më folë për kompetencat, për funksionimin e ligjit, dhe për ato që quhet raporti me njeriu. Realisht, sa e vrashtë është, kjo fushat të regonë se ne flasim për rrugën e ju për njeriu. Njeriu është jashtë konceptit të asaj që quhet komunikim elektoral. Edhe elementi tjetër, që ju nuk e njini. Janë dy koncepte të cilat funksionojnë rranda në Kosovë për moment. Antifushata, e cila është për hertë parë që përdojë, dhe më thanë, e ka një sharë, dhe fushata. Konceptet të cilat janë të ndërtume, janë të bartëme, nuk ka një hullimtim të para prapë. Dhe më thanë, vrashësia e asaj që quhet antifushat i ka që janë elementet të cilat janë të ardhëna prej përshamu të një grupi i cili ka qenë në Amerikë dhe një grupi tjetër e cili e ka pasë fushate në Gjermani. Nuk po du një lomë e këto gjera, por antifushata e cila është ndërtu, antifushata ndërtuat për dy sen, ata të cilët të më të besoj që jurën teori e dini, antifushata ndërtuat për dy elementet, kur kandidati është i fort dhe kanit me grandë politikë,
dhe ka argumentin se gjithmonë kur e nis aty fushatën ta godas tjetër, për cilin Zoti Aslit Saliu si duket nuk e ka pas parasysh. Edhe parasysh se kur të hysh në politikë, pa background politik. Dhe veç me background filozofik ose shkencor, atëherë nuk mjafton të qytetari zakonshëm, parasysh se jeta intelektuale është diçka e mbyllur, është oazë. Kurse kjo antifushatë, cilën me ka ndërtu Asliti, dhe më thënë, është, ndoshta, muj me thënë, kunder dhe vetës. Dhe kjo është gabimi të cilin na e bartim një ide politike që vjen nga Amerika, edhe me vrashtin e saj e gjujmë të qytetari Kosovës, i cili është i papregaditur për një kandidat i cili vetë sa ka hymë politikë. Edhe elementi tjetër, që është ajo që është dizajni fushatës, ajo që është dizajni fushatës është veç imazh, nuk ka orientim të mbrëmshëm që partitë politike bëjnë përmes imazhit. Edhe imazhi ndonjëherë, edhe pse është i bukur, kur nuk përshkon me realitetin, duket pa aq i bardhë. Dhe unë mendoj se këta i realiteti i bardhë, do të thonë realiteti virtual që ju e shihni, është pa aq i bardhë ndonjëherë sa edhe vetë antifushatë. Nëse e keni kap këto elemente të statuni, ju thash, atëherë mund të bëni pyetje për konkrete për këto. Por, jam i gatshëm edhe për pyetje të juve konkrete, të cilat kanë bënë me ato që quhet debat televiziv. Një fjali për debatet televizive. Debatet televizive i kanë dy qëllime. Qëllimi i parë është qëllimi teknik. Njohja me një realitet i cili është i rrethuar në një komunë, e si me bartë atë realitet i rrethuar në një komunë e këtë Kosovë. Ajo problemi kryesorë, për arsye se kandidatët të cilët janë për vitim, për shkak të çysh me bartë atë realitet që tjetë i kapshën për gjithë Kosovë. Kjo është problemi kryesor të debatet, sidomos të këtyre lokale. Do të thënë, si me zëru debatin që tjetë i kapshën për gjithë. Mos me lokalizu debatin që tjetë vetëm për komunën e vitis. Dhe dyta, si me ikë nga ky debat teknik. Debati teknik iket vetëm me një mënyrë. Kur ti, për shembull, nga çato elemente të cilat janë të pashpamshme, e cilat janë vrasësia fushatës, janë rrugët, kanalizimi dhe sjellësi, e bartë në pika tjera të cilat kanë bëjnë me njeri. Por nuk ke debatus që flasim për njeri. Nuk ke debatus që flasim për elementin human i cili është largë, shumë largë realitetit ku na jeto. Që ka që pata, po keni të ide. Faleminderit, Tom. Ato që përmendë dhe atoni për debatin virtualit që është duke ndodhë këmë Kosovë, është to është ajo që ka filluar me një artikull të shkruar nga zoti Vistiki Smajli, të cilin unë kam dashur ta ftoj këtu në këtë debat sot. Ai ka filluar fillimisht, por po është treguar fërë dhe më ka thënë që ka punuar pak për fushatën e zotit Isa Mustafa, kështu që ajo e bën atë të nuk e bën më të paanshëm, dhe për këtë arsye edhe nuk është pjesë e debatit sot, mirë, por planifikojmë që të kemi një debat tillë, si po ndodh në Facebook me zotin Ismail dhe me një tjetër nga ndoshta ka fushata zotit Saliu, e cila nuk kam ndonjë dyshim se do të ishte shumë interesante edhe për juve. Tani fjalën jam zotit Adrian Kirmendi. Faleminderit të lirë. Po ashtu kam kënaqësinë që ndodhem para jush dhe jam i hapur për pyetje, kam edhe privilegjin se të flas i fundit dhe i lutem nëse zës me këm të poshë pasi se nëse se po apo i këm dhe t'i epim sa ma shumë ko për pyetje tuaja. Unë pasi se batoni i tha se është një pjesë se nuk duhet të shkoj në kamera, unë pikrish dhe ndalim pak në atë pjesën prapë të kualitetit që nuk po e ti sa po e shojmë në këto zjedhe dhe në këtë fushat. Pastaj dhe ndalim pak në përshkrimin e fushatës se si shijet ajo nga medjat, jo vetëm nga perspektiva e debatëve, po sa i përket kualitetit, do të filloja me një pyetje që do t'ju bëj ju. Sa prej ju shikoni një debat zëllor në ditë? Po nëse mund t'jeni sinqerë, duar t'lartë sa? Sa shumë, pak se gjysma. Kjo, më vlesoj se risia më madhe e pikrish